me mëzat. Po, këm pos probleme me mëzat. Kë pos pak? U kënoj që atyre në ku ka bënë në lavë. A një fanderit vëllojnë se përna për që ta e në dojnë. A përna ka lëzën cilën kofsh ta merë menja aty që kështë mujtë me rrej. Kingin. Kën? Qingjin. Qitë, për gjimna. Gjimna, pa aprikët qingjin. Olo, qyre që po tëmë, me bu më qartë, a ke bu merë yrësh me krye. E në qingjin, është dashi. A dashi? Pa dhe qingjot, pa. Me brina. Jo, pa dhe pa brina. Qingjin merë yrësh, po me qamë me morë. Pa dhe pa, ja kryte ka të fort. E ka kryte fort. Të kanë zaj se ka bu më si vëllat. Të po shëgonam. Me më zatë. Po, këm posë probleme me mëzat. Kë posë pak? Kë posë mësë marveshja? Ka zafytja. Mësë marveshja me to, më ka posë tërë më mëmbro, e ja këm si polëtën. Në krye, e këm rrejëtën e ato këm kënosë. Ue! A veshë, e qështë që lej polëta ndurë, ka zëmë? Po, më rrejëtë. Më boni tërë më mëmbro, unë e qita mbrina. Tak! Polëtën të i hina e rrejëtën në ato. E pse kuriaqet mbrina e hup? Po dhe nuk shërë, jam lënsyt. Nuk shërë muajtëre. Shërë se brina t'i kojës tu, ja që potën jam lënsyt. A, dhe po, se me duha që veç kë brina. Se pak ma onë, është? Jam lënsyt, edhe shiminimi. A, e shërë e bo, dhe stogë. Kje ka jë polëtën mu shpallë, du gjësi më ndro i kojës. Ja, be, ka onë ngërda jo. Gënaj, a, ka thonë që kjo për ma terovi që kjo. A ka bo në gjëmo? Bro, a ka, një me, a ka qufër ka mo? Edhe dosi, edhe dosi. Në bëmë për kohën, kohën të smyrit. Dhe të në rovë më një herë. Qysh me qenë në kohën, me qenë njeri unë kama? Në kohën, në kohën të qenë, në kohën në kohën, e dosi të smyrit. Dhe gjithë me rovë. Si për të me rovë, dhe të me rovë. Do të më shtri, a? Nuk vret për të rovë. A vërshë, kur të shtri është, nuk mund të bashkë, nuk e kohë efekti në njëjtë. Nuk vret më. Po të kukë kërre si shpesh me kofsh. A? Qenë ke rafur shumë shpesh me kofsh, po më do këtë. Po jo, jo, pak. Vesh me që ta që ka pas problem. Më shirë ke bre një dhishtë, të amë. Pa ndire shumë, përshëndesim. Falem dhe, më knaj zot i ruj. Falem dhe shumë, gjitha shto. Në ke knaj me gjithë storet, për mirë. Ajde, të më tungë. Më këshirë ke shtrem dhe i atë shka dhe, shka mu është apo këshirë. E, tja, zhuj palë të ftyrë. Ja, më zati ti pas ka marrë hëgjëm. Ja, më zati pas ka qufër ki parë. Ka qufër, parë. I parja pas ka nisë ja problemeve. Po, edhe vishë s'ka dit me kuptu se me siguri i ka thonë edhe kjo. Që jose i parja nise. Po. Për që ta edhe nuk ka bo, fërka. Edhe kali valla din... Me që fërka? Po, baja ke. Pa kali, bës din. Një bënë